Gifti i parë për dy patriot. I bajmë e përshëndesim djalin e vogël 8 vjeçar që është në që ndodhja e aksidentit në Durrës. E përshëndesim nga trauma tani, sigurisht me gjithë babin e vet aty e përshëndesim djalin e vogël e shërim të shpejt dhe sa më shpejt me shokët e vet. Të rujt Zoti ty baba i djalit, ja prim Zoti marr gjithëve dhe inshallah djali sa më shpejt prej spitalit del jashtë vëlla. Unë jam mërzit shumë për këtë çështje me thënë të drejtën, jam mërzit kaq shumë sa nuk e keni idenë ju. Por nuk kam ardhur në Shqipëri për më shku aty në njerëz me ju pi kafe, në më ju thënë Zoti ju dhash ki vet, për arsye se me ardhun në moshën teme e me ju thënë Zoti ju dhash ki vet, e fëmijëve të vegjël si e kanë radhën mas mejet, edhe me hik para mejet, se si më duket vetja mu ti vlla, kështu që shërim të shpejt për djalin tan, edhe sa ma shpejt të shkolla djali e vlla. Zoti të rujtë, Zoti ju bekoftë. Shkret një mofta Petrit. A kam fjalën unë tani? O populli moj si dodës, i uroj ati që ka bon aksident, pavarësisht se është me Se ishte tragjedi e madhe aty ajo, shumë tragjedi e madhe Mbret aty. Kureli, o Petrit, jam të falun o Petrit. Shumë tragjedi e madhe zio. Shumë O tragjedi e madhe. Petrit, të lutem. Po jam të falun unë dal I mirë gja mirë që me unë. ku di unë, nuk e di, këtu në O, Shqipëri Petrit, a dal- kjo gjë o, nuk kishte Petrit. ndodhur ndonjëherë. Po fol, o Vitor, se të ka bo mute ai, po fol o burr. Po Petrit, po dal edhe unë mirë mirë me o shoku, më gjë mu tani. I them ati mirë ditorit tonë që ka ecë me makinë shpejt, dënim burgim përjetshëm nga gjyqtari. Dënim burgim përjetshëm. Jo që ka bo gabim, se i dim ka qenë, sepse mund ndodhi mu ne, si t'i nëllë gjëlloj njëri, edhe problemi është i shtetit. Unë si moj si Doda, si mirëditor i vërtet, jo si Petrit Lugu Alba Nikolli, edhe i uroj krejt mirëditorëve ma i famshmi i mirëditës, si gjithmonë, mi telefon me karikus, edhe karikusin e kam shqym, telefoni është 11, Alba Nikolli ka 4 telefona, Petriti 7, ju uroj me gjithë zemër krejt Më Vitor mirëditorëve se si ka mos si ka fjerë dy euro. Qa keni më burë, më burë? Pa kam ndryshim muhabetin e figurën, më burë. Edhe, ne nuk kena kërkushi me zgjedh punët e shtetit. O Petrit, ke shtëpinë tonë ti je në rregull vëlla. Le. Po më si, ne ku dikush jena se kena za me fol, edhe që ajo sa po e kapi këtë që këtë ma bet Petriti, foli Ju se kisha me Petritin, mos fut intrigë më burë, sheni më No, bërë no, të tre bërë. e kam sinqerisht. Të merr Petritin privat e më shanë mrapa më thotë që më Valla ke jo, bërë. jo, valla jo. Se kisha me Petritin pasha Allahun. No, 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 po për një ato Më fal. fëmijët nuk ka që ai si e ka pa atë gjë, normal se është gabim, o vlla, është shumë gabim, Po vlla, po. por Ata themi gjë Alex Vita, ty e Petritin. Njerëz- Hiç gabim nuk e ka ai. njerëz të pinë, mund të pi me dalin fare. Po ta përsërisësh është faj i shtetit, s'është faj as i personit, se Po Alex shteti ka Visa, faje. a se ka gabimin ai fare. Shteti ka fajet o Mojsi, sepse Shteti, bravo. Tash Shqipëria fole është mirë ti me Kabul. Shteti. Shqipëria është Kabul dhe shqiptarët nuk ndjehen A di që kishte thënë ajo ti Alex, ma mirë më vritni se sa t'jetoj gjallë. Ai nuk e ka asnjë një ide nuk do të donte, po e ka problemin shteti si i le patentën njëjt deuri. Pete, o ti Alex Visha. Edhe mu më ndodh nesër, unë këta që bojnë aksident o ti Alex, dhe a di që ka ndodhë lagjet teme. Ka qenë një djalë jetem Alex. I ka dalë makina me e shtyp, e kanë pështu njerëzit. I ka parë ora. Ka shku ka fut durt në priz, djali e ka vdek sa ka shku ke shtëpia. Në priz, të elektrik, ai ke po këtë rezistencë ato Alban, se kanë qenë me tela kështu për jashta, se unë xheshin Ai, nuk fluk. është më, e kapi I ma ka parë dita atë po edhe ky djali që është nga Mirdita, unë ja njoh edhe njerëz të vetë o Petrit, fola gabim i ditë se se disha kush ishte. Janë krejt njerëz të mirë. Ky djali nuk e ka desh me nënë se e gjë Petrit. Problemin e ka pas shteti se ja ka heq patentën dy herë ja ka dhënë mbrapa. E vërtetë vlla. Është e vërtetë shok. Më di se s'ngjitet, po harrova. Është e vërtetë shok, ai nuk pra ai nuk e di o vlla, një herë burgimin e përjetshëm, një herë e ka pak ai po problemi. No, Jo, jeni vlla. gabim, jeni gabim. Ja. Për mua e ka pak burgimin e Na, përjetshëm. na, na, Petrit. Me qa vlla jem, me qa në zio ka pak. Tre fëmijë, ndashit një kesh, ndashit një Edhe ive mos fal ma, thot kjo orë e xia. Po, më ndodh mu më nesër, më pi, më bish, bëj gabim psikologjik, nuk e bën në gjë. Mu më ka hum vllai në aksident, o vlla. Nëse doni Po, me vazhdu, vërtet. vazhdoni si ti doni, se kujt i djeg, i djeg. Por që është korre, korrektësia, gabime bojmë krejt, okej? Gabime bojmë krejt. Kanë vdek, kanë vdek tre fëmijë kur e kam pa atë videon, për që të zot, ma tërshet trupi e tu pa fëmijë. Dëgjo vlla. Problemi është që shteti, robi gabon o vlla, ka gabu në atë gjenje, po nuk është se ka marrë dy fëmijë, mos të kap na, mos të marrim se s'është mirë, nuk është mirë Bravo, ta marrim. nuk ka Nuk është se është i deshe, vet, i, ve, i vetëdijshëm, nuk është i vetëdijshëm të shkoje për shembull e të marrë dy fëmijë e t'i myse ose të pije. Jo jeni gabim. Shteti i ka fajet plak. Shteti ka fajet se lirohet qëtu, kur flas në i gjo unë, më filloj të më thënë, o kopil, o mashtrus, o legen, o kështu. Jo vlla, jo, rob shpije, ato për familjet na bëni halal një mijë herë, por nuk është njeriu. Se nesër më ndodhe me mu, nesër më ndodhe me tjetrin dhe me ty o Petrit dhe me ty o Mojsi. Por, Por- mu duhet me m'nalue. E pat, në tunel, a kesh të vra vetën unë? Po, rob, A? po, Kisha po. vra dhe dika tjetër unë vlla. Po, rob të shpejs. Jo, Kisha vra dhe dika tjetër, kisha vra dhe Edhe vetën. 30 për një heri kishe vra. Shteti do të me më heq patentën më urgjent, Po. të s'ma heqi. Po, Duhet me vërtet. ma heq patentën urgjent. Në Jo po vërtet. njofësia, jo po shoqnia, jo po ata, jo po i forti, jo po i buti. Pse shkoj mi bone në Europë shtë sene? Ha? Ku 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 ta Bravo, marrë Jo, vëllai, është bane gabim, Evropë, është gabim shteti në anë motër dhe kërkush tjetër. Është gabim shteti se kena i Bravo, shtet Alex. shkërdhallë. Me më nëdh Hajde mua, se, Alex, unë unë ja nuk fal mire tjetër gjakun robit, e unë e Petrit. bane, o vlla, dola mora makinën shtypa aty që aty, o vlla. Le se jena në gjak, me njerëz duhet me mshel shpinë, duhet me ik. Duhet me mshel shpinë, duhet me ik. Në gjak me njerëz. Prapa dhe me shtajt në burg për jetë, po qa ju kena faj, o vlla, unë un e mora vetën qafër, se e piva. Unë a piva të Klevioli, a kesh në disko. Po, po të kisha hypun në makinë, po të kisha myt njerëz tër. Po hypi shoku em, fillova të thy makinën teme. Ka me ka me shamër o çuna, gjën për prit pak o Po, po, Alex, visha Ore, ti se këtu, doni mu me me sha nëdh, ju, unë ja fal e doni me gjakun, po Alex. që doni, vazhdoni, Një minutë, një dhimbshja minutë, një minutë. shumë e fort, se e kam në trup tem, ju se kini, e kam unë në trup tem. Prandaj me Vlla drejt jem, bisedën. vlla jem, Po shoh, vlla po jem, çua. që ai vlla jem që ka deka 23 vjeç o plak. O qifsha rob të den më mbrim pidhet, e u qi motrën se jam pidh në anën. Nuk ka pidh motrën, maksimumi ju shani shtu në komente, se pidh motrën në tokë Shqipërisë më mprek me dorë s'ka. O kurva! Ti e marrë, Po që po, kurva Bare që kare na jeni pino ju, e u zio, bare qifsha kare rob na më pino pidh. burr. Kështu kurva Po, që jeni çuna, ju, po, mos- mos se u bëni njerëz maksimumi qimë. shani në TikTok, po për të çdo ditë më keni në krejt shtet, në krejt qytetet e Shqipërisë. Ju të hani majën e karit, ju jeni motër shira që shani në padrejtësi. Shani në padrejtësi. Ju më hani karin, unë më shë live në orën 11, e vi ju qi motrat për Tiranë, e për, për çdo lloj qyteti, e vini e më shani mu shtu. E di, e O trimi, motër e di. shira, o motër shira, se në Shqipëria, jam në Angli, hajdu të gafondësh, jam Dubai, hajdu të trading, jam atje, mashtrus, ju maksimumi më hani birën e karit ju murë. Se co, Alex, Ju karin më hani, karin, unë va qi motrën, mu më brim pidhit, ju që Ndro, shani. Petrit live, në Petrit, ndro, Motrën, mabi. mu më brim pidhit va qije. Unë që më të kam hazi, jo, shi, por. E do të vazhdoj t'ja qi. Nëse më deli gjanë shtu mu, maksimumi video me botra tuja që më shani, tu shi se gjo tjetër nuk më del shoku tuj. Okej? E sa për ato, Jo, po, Petrit, jo. unë kam hum vllajn, e kam hum në aksident përballë në në Gashar. Sa të kalosh që të unë. Vllai jem si ka pas faje të plak. Ka shku ka gjetë aksidentin përpara. Vllai jem Ka gjetë aksidentin përpara se s'ka pas drita, s'ka pas rrugë, s'ka pas kurgja, i ri po, ka hes pak shpejt, ka myt vetën e vetë. A mirë o vlla? Po këto janë rob këshira edhe rrini drejt. Aja është e engjullër, nesër mund të më mshtype, kalo për çdo ditë djali jem e vajza ime në orën 7, tu jip të fugoni se i qojnë në shkollë. Po ba mundet me ma mytën e murë, po një rob si e ka përsëri do të mi hesh patentën në Petrit. Jo me fut mikun aty, edhe miku e le me hec. Jo Petrit, korrektësia është korrektësia. Po mirë, po mirë o A shumë zio. gabim, për zotën a shumë Mirë, gabim. Petrit, Prit pak, Da prit është pak. djeli, Petrit, se ka humbi njëri djali. Po mirë, o zio. Kujtoje me fol. Kjo çështje unë se kam prek, mu mu më trupi të rshethë, ma pa atë video, kush është njeri i dridhet trupi Petrit. I E di, dridhet ma, trupi. Po edhe njeriu nuk mytet që ashtu o Petrit. O Petrit, jena të pi me xerri pistoletën të vras ty, burgim përjetshëm, pse o plak? Zio. A kena Jo. shtet o vlla? Patentën e ka marr, patentën e ja kanë heq dy herë policia dhe ja e ka marr prap dy herë patentën ai zotnia. Pe, pse, pse e ka marrë zotnia? Po sepse kështu është ko- ligji e vlla. Ligji! Po. Nale prap, lej direkt atije se ai përsërica, e di qa ka ndodh? A e di qa ka ndodhur? Ka ndodh i grabitje shtu. Ka ndodh në Shqipëri grabitje pra një një muj. Okej? Janë vjedh do, i kanë grabit do shok ton, i kena kumarine o Petrit. Okej? Kur ka shku burri huj në komisariat, i kanë thonë a mos është Alex Visha, po të shifsha rop në pjell. Alex Visha me grabit, po të shifsha rop. A e kupton se qa po policia o plak? Rajonit numri 3 kanë bo që ta ho vlla. A mos, a mos, kene kena dyshime të Alex Visha, o të të shifsha ato rop. Po policia është shkërdhatër. Për kokë trove janë shkërdhatër. O vlla, tu hec shtet, o vlla hecin me pont. Aman o burr mos më futni më shtot. O vlla, Shqipëri s'ke drejtësi, o plak. Edhe një, Po ja, mirë, zoti jo. drejt bëjnë tani. Okej, jam dakord me ty. Po mirë, po si Bash- thuti, si, po si thuti mërtio, ai mos paguaj asnjë gjë. Po, me pagujt vlla. 20 vjet. Po jam i harë jetën abi, se ka qenë ide më Petrit. O vlla, Ja po kisha po ta falë merr, gjabën. po ta merr, po ta merr pia. Po ta merr, o vlla, jena njerëz. E ka po, o vlla, familjarët ati fëmijës si të më mu, ato do më rrejnë ta jetën. Po drejtësia, o vlla, kërkoni drejtësi. Kërkoni drejtësi, në Unë ja drejtësi. kisha falë gjakun Po a e di Petrit, sa rrëp të njerëz shtëpisë. janë, a e di sa njerëz. Mu kur më thot baba em, o bir, ho, kur dalish në rrugë, llogarit e ti veten më të mençur. O bab, që si më hyni, i thom unë e du mi dal para kalim. O bab, ai ai pin. Ati ka hall, ku di unë. Da ja të ta kallzoj histori o Petrit. Jam kanun David Qenani edhe kinezi. Që i kinezi si e qes në live. Okej? Na futet një person keq me makinë. Unë i dal për para. Edhe ja bllokoj, se normal makinë e fort. Isha edhe i ri 22-3 vjeç. I dal makinë e ja bllokoj rrugën. Kur më del ma, e ja bën, ma po halal, po ishin, ishte i burr, ka gjonë di shku djerst kaqër. Te rruga ka vajs, në rrugë ka vajs. I kam hy keq, a ja kam blloku rrugën. Edhe ai ngrej në dur thot ma po halal vëlla. Qohet, qohet ky mrapa, se s'po du me përmen emër, e sha me rob. Hena i thot, vesh mama pak, bra. E mu, është rap, rap. Deri taksixhi më thot, o Alex, aman, bra, aman, bra, hec. Ja futa dhe ika. Isha me ti vdeke më dhunat. Që co, Alex, Po, ja, ja të vajnë dhënë e pas Jo, zotin jo, drita bish. o vlla, dëgjoni Rëp, këtu, krejt për drejt të krejt. fiksër. Unë o Petrit ja Për kisha të falë gjakun e Petrit me mrapa dashe Petrit. Kash. Ka ba, ka ba. Ja kisha ftu edhe më. O mbaj si do, o vlla. ka Ja vlla, po Petrit tu se na fort. shqiptar du me Ka me ba kafshu përsëritje tjetrin. shumë herë, aja Ja për Petrit mirëdite, i edhe dim. unë i kam dhe njerëz të mi ato. Ai ka ba përsëritje shumë herë ai njeri. Po, Ai sikur e ka Po ka ba, po pse s'e ka lënë policia? Keqi për gjashtë, a je përsërit në vjedhje, a u vjedh një gjom lagjës tu, jam përsërit E ndrova ti, më rëp të mund, tash, o Petrit, ndro temën, o Petrit, o Petrit, ndro. Po, a s'ka shtet në atë lagje ish ma e kontrollue? A nuk ja vini i shtetit fajt, po ja vini individit? Jo, Petrit Loku, është shumë gabim. Ai do ta kryejë dënimin e vet, o vlla. O vlla, që, që, që çështje e kam në zemër unë. Çdo shqiptar, kush e ka pa atë lloj gjaje, ja qifsha rop mos i pas qit lot. Unë për vetje kam qit. A ka Ndro pemo? ti bish, ndro Alex, që co bish, që co. Ndro Petrit, o Petrit. Jo, ma burr po vinë këto të sha, që ja kështu si pidha ropsha. Ju shani maksimum mirë, kurse unë vapojë. Le mos o merr më bish me të më bish, le mos o merr me Nuk e mbroj fat fajtorin, vlla, jo. O djalë strugës, se mbroj fajtorin. Akuzoj shtetin, nuk nuk akuzoj fajtorin. Po është i Nuk e tapë, mbroj. por s'ka di gjë, e ka Fajtorin e ka nuk e thënë mbroj. gjysh, ka thënë Fajtorin gjysh, ma s'e mirë mbroj. vrit një Petrit Loku, nuk du me jetu më. Pa le Petrit tash Loku jam nesër si- ka thënë Ja. O, gjysh, moj, ma o, mirë o vrit. vllaqko, o vllaqko. Mu për veti nuk më duhet asnjë gjë. Mu për veti në qoftë se mu më kishte vrarë fëmin, ai person do të ishte zhduk nga unë krejt, krejt do ta kisha zhduk. Jo, Krejt. ma Petrit Loku, se të natë ty nesër, ja kisha falë rëp të Unë për veti do ta do ta kisha zhduk Ja. me ditë se me ditë se isha në burg 100 vjet. Zotit ata. 100 vjet. A, Vetëm po. ato familje Po, Petrit Loku, e tjetri din që Petrit kanë hequr Loku. atë ditë si u kanë hedh fëmijëve të vegjël, fëmijëve të vegjël dheun mbi Jo, kokë. rëp të S'ka më shtëpisë, keq, Petrit o Loku, Petrit, as nuk me ka më komunë, keq. po. Nuk ka më keq, o vlla. Nuk ka më Unë keq. Petrit Loku e ke- e kisha hënë me veten me dhomë, e kisha falë. Që shteti Sepse ka ka më se qenë i ti, mirë. që shteti ka lidhë pushteti për duhet më në nalër. Unë për vete mos më ndodh, ndoshta më Më nalë, më ndodh na inshallah fut Zoti s'më shon kurr. Unë e kisha falë për vete. Më na ka shku, Jo. kilja benzinës 2500 lekër. Naftë që janë. Kush i merr, i marron? Po për shato të paguhen taksa më shtetër. Po të ka shku me dal me pshurr të gardhi, edhe për paja paguj blem. Po uj, më uj, s'na lan pusin ma përdor mo. E kena pas pusin, nuk lejohet me marrë uj më pus. Petrit Loku unë me mënëllë që jo, me kanun edhe me, me, me njerëzim, ja kisha fal, i kisha thënë hajde në varrim. Familjarëve O të. vlla, për me fal, me fal fiks tash nuk është koha, s'ka ça me fal. Nuk ka ça me fal në këtë lloj bisede. Po shteti duhet të Mos, reagojë. mos i ndodh kuj o zot, o zot, mos i ndodh kuj o zot. Inshallah. Rob të shpis mu me mbraj njëri pa dashje, atë unë e falë Petrit. Po se ka vra pa dashje mërzio, se ka Me vra vra pa me dashje. dashje, me, me para menim Se ka ajo vra që pa tjetër dashje, mos t'ja fali Mërtio. kush njëri. Se ka vra pa Pa dashje. pa dashje ka shit makina se e pa në video no Petrit. Edhe Top Channel videon i kishte shit makina ka hum. O, Petrit. O, Petrit, po ke bo edhe ti ka. O Mojsi, Mojsi, të lutem Urdhër, një më sekond. falem, falem, falem. Nis veç një sekond nëse ke mundësi. Petrit, më gjot. Je më i madh se ne. Kam 21 vjet luj bixhoz. Kam 21 vjet që vras veten time. Po, vërtet. e. Edhe ai ka vrë veten e vetër. Më keq e ka ve. Ai më mirë të vdesë se sa të rrijë i gjallë. Më mirë të vdesë, o Petrit. Ne na të Është e vrap vërtet. këto. Është e vërtet o vlla, është e vërtet o vlla. Është e vërtet o vlla. Kështu po. Kështu ka thënë gjyq edhe ajo Alex, ka Po, thënë mami. Pa, e e parë se Po, shihet. atë tjetër me thënë, Po, tjetër me ba, thënë, mashtru Mojsi. si shipet në fytyrën, gjoni Aleksin, e pash ata, e pash në video. Ishte i vdekur. Me pa reagimet. Me ro... Ku di unë se kush është ai person në plak? Ku di që? Ishte i vdekur Alex, i Po i, vdekur. po i vdek për... O ma mirë të vdes, o vlla, ai ka për ta varë veten manja men, mos e varë të veten në sheli plaqa. Qa qenje se ai ka për të varë veten. Po Po Petrit. paktën shpëto edhe Nuk do kush me vra njerëz, o Petrit Loku. I shpëtohet paktën mos ju mese në pik në zemër. Rob të shtëpisë o Petrit Loku, mund vrasi veten në qeli mrena. Unë të jem që ai e vrasja, shiro. Po inshallah vret o burr vetën o burr, inshallah vret o burr. Jo më burr sa gjinaf me e vra më burr se. Jo më burr, vet, se nuk e vjen, nuk e Po, vjen Petrit. unë krejt. Po, Krejt jo, aty jo, me ty jo, me, me e ty vras e vetën nga që Shiro. e një e një e që Po me të në ty o Petrit Loku, të E ec vras me veten, homër o ti. Mojsi. Për këtë të robëve, baba jem ka punu shofer, ka pas shtyp një kinq. E ka pa kinqin të shit të dhënë jetë. Baba jem hala e tregon historinë e kinqit. Ne i presim kinqat. Po kur e shtyp si atë dhënë, o, o Mojsi, është, është krimi i madh ky. Po është pa dashje, nuk është Në rregull për momentin, për momentin Nuk Alex. pa të bëj Po, kur paragone qetësohet me njerëz. njeri? Po Alex, ta bëj pyetje. Për momentin në rregull, se e gjak nxehtë. Pastaj, ta bëj pyetje, o ti Petrit Loku. Ti që rrin TikTok o Petrit Loku, të ec me kamerën për TikTok, shit doli njëri e shkele ti Petrit. Ç'a do Po bësh? jam se jam kurv, unë jam kurv për ata hec me TikTok o vlla. Unë jam Jo, kurv. marr Petrit Loku, po njerëzit kështu Po po i jo, thonë. po ta thot Loku kështu, jam kurv o vlla, pik. Jam kurv. Po që jo, ma pira Petrit, ti, që më kanë ardhur jam mua, kam kurv ecur që unë. Ti moni deun, jam kurv që i- ti moni pa i pa i pa i pa rrip, jam kurv që bëj live, e jam kurv që bëj video të hec, e jam kurv që rri të fol në telefon, e jam kurv që bëj parakalime e kështu me me tip garipi se kam makinë më të mirë sa e tjetri, e jam kurve, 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 kurv. Pik. Pik. Pik, edhe pik. No, mirë tani Mojsi çfarë Dota. do që kanë, No, po për Mojsi Dota, momentin. Se vret fëmine, vret fëmine hujo Mojsi Dota. Ore, No, në rregull, Mojsi o Dota, Petrit, no. si të logjiku tani se ti je i lirë tani, po imagjino kur ti jesh të mund kap edhe ankthi. E kam pësu në unë Mojsi Dota, mund mes Mirditës. E kam shu gocën e hujt në, në tjekullat e lokalit Pinagjinalit. Në tjekulla, ka ra, ka ra prap maskarit makinës. Gocën e huj. A gjallë, cuca huj, e kam, më kanë kapë, më kanë fut në mrena, e njën e qetrën, e kam shku në Tiranë, më mbrapa i kam bë vaks, va, va, vizita cuc huj, e s'kam hik për vendngjarjes, po e kam marr si u kthej gjua gocës, e gjë se ka naj mirë ditor shtu, le të dale të thotë se jo, e kam kap, e i kam zërë gjunën gocës, kur kam shku ke spitali, e sa kam hi mrena këtë djere ka fillu cuca tu qa. E më ka thënë doktori, mos u shqetëso se ka pshtu, inshallah s'ka thënë ai brin. O Petrit Loku, shi ta them mos i nodh kujer, Petrit, mos i nodh kujer. Si do ta. Mos i nodh kujer, ti e ndrojmë si ma, bet mos i nodh kujer. Krejt shti bashkë, krejt që mos i do ta, o zot, o zot, o zot o pereni, o zot o pereni me marrë vesht, e në ej, njana familja mos i do ta, kanë qenë nënë e babë me smunë keqe. O Moisi Doda, ja qisha nanën me mbyll shpijën krejt, u mbyll shpija krejt o Moisi Doda. Pra puna zotit më Petrit, nuk e ndalon dot më. E di o vlla çka, e di o vlla çka kanë qenë ditë e fundit të fëmijëve që aty, po, po Petrit në lagjet teme, në lagjet teme i ka dal nana vet përpara ka vdek nana, ka shku djali ke shpia ka fut durt në priza ka vdek nana e djali që ditë i ka parë dita djalit, o zia. O zia, aksidentet, edhe fatkeqësitë I marrtë zoti, marrtë mu zotit parin, o, o, o Petrit, ta them drejtën. Mu mos m'vrasi dora njerit, po kështu që ndodh aksident, Petrit Loku ka ndodh gjallë njeri, është puna zotit, atë fatkeqësia jo, Petrit. Kash, rëp. Unë për veti, për momentin është Po e di unë se sa të shajmë nesër. E di unë që të shkojnë videot virale. Ne mos janë të të harë mund të Instagram me të shamë. Po shani, po shani që doni. Po e drejta është kjo. Kjo është e drejtë. Po Alek Zvisha. Ju shani, po bëni ça doni. Ti ke kalu hallet vetë, ti që të shanë ty ja shifsha të vdek në arkivol, edhe i notë të ti. Po, edhe unë po, po. Edhe mu të parit, notë. Unë e kam falë burrin e huj o Moisi, na e kena falë. A ke falë, Allah ta bëftë zotit. Kanë dashtë pa majtë në burg burrin e huj, kena shku e kena firmos bab, vlla, edhe unë. Direkt me dalë prej burgi. A ja borë një atje, Aleks. Jo, jo, është aksident, do vlla. Është aksident. Po, vllai që ti që ka bë aksident, vllai jem, ka vdek në Beograd aksident. Po Aleks Visha ja po një. Shofera me babën në ato. Mu për veti o, o Aleks Visha, edhe ti Moisi Doda, mu për veti, baba i fëmis e nona fëmis nuk ka bë mirë atëherë si më ka fal mu. Ja, ka shke ke shumë gabim. O, o, ah, o, nuk ka bë mirë baba i fëmis. Për mua, ej, për mua, se fal nënë e motra. Cuca tani atë. Po lea Petrit po ti mirë si. Familje, po për nënë e motra po çfarë burr pri Mirditë, pri Kukësi, pri Shkodër, pri Po çdo lloj, jo Kukësi Mirditë. Pri Gjirokastër ka do. Po qëta se verujnë kanunin njerë, por në kanun nuk lejohet o Petrit. Rëp. Po s'lejohet o Petrit. La, ai një herë të çështje ta ta marrim, është shumë e dhimbshme se ka ndodhur tash. Po, po, e dhimbshme është o figurë. Jeta vazhdon valla, sikur ka vazhdu për kret ne. Jeta vazhdon, i ka ik vllai i këtij, më ka ik vllai. Mos i not kujer ti çuna, mos i not. Kret jena të prekëm na për familje, me të ri. Se me nana e me baba, normal ne ti në moshën e vet, kret vetë na ikën, do ikim edhe ne. Po Alex, a ta them një gjë Alex, me më mu nesër, me mra dikush me makinë, ja la amanet vllezërit mi, ta falin me gjithë zemër ditën tjetër, Petrit Loku. Po ja thotë e zemra eme, po nuk e thotë ai tjetri më Moisi. Ty bravo qoftë se e ke zemrën e fortë. Mi shëroft Krishti syt Petrit Loku me gjithë zemër ja u hap, ata mos i zonë Zoti n'varr, po nuk e falin ditën e parë dhe me ardhe edhe në varrim. Petrit Loku, sepse o, ai është i di. Ai që unë për ej, unë për Skënderin unë e kam ditë si i kanë bërë këtë gjënë, unë e kam ditë si i kanë falë, unë e di për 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 Ziun e për Skënderin, për unë e di si i kanë falë. Dash më dënu 15 vjet burrin e Po, e di, e di, e di, e di. Na kena shku direkt çat ditë, e kena po. pas varrin në shtëpi ku fomën, kena shku e kena firmos o Petrit. Është aksident, o Petrit, është aksident. Është aksident, o vlla, a vlla jam 23 vjeç. Quhet aksident o Alex, quhet e pa dashje. Quhet pa dashje në gjuhën shqiptare. Aksident është në gjuhën angleze. Un un për veten time o Zio ju ja u bëf zoti mor, nuk e di se si, po zoti mor. Të kishe fal ti Petrit? Për veten time, nuk e di çfarë do të kisha bën, lesi prej të së. Po ishin në kurrë, kishe fal ditën e parë. E kishe falë Petrit, ditën e parë. Edhe vllezit mi mos i zoft zoti n'vorr me mra kush me makinë mos e falshin ditën tjetër me mërë edhe ke vorri. Një lloj si vllezit mi. Rëpt e motën. Po që të thëna Petrit Loku ma burë? Po që të thëna Petrit, po është zotën. A me me bom, a ndrojmë si ma Petrit, ti, se lam nam, okej. Okay. Është mirë e ke vëlla, pa dashje quhet kur je esull vëlla, jam shumë dakord vëlla, jam shumë dakord vëlla. Pa dashje. Si quhet në gjuhën shqipe në aksident quhet? Esull je pa dashje vëlla, bravo pa dashje. Është e vërtetë vëlla, ti që i shkruajte këtë fjalë, pa dashje quhet kur je esull vëlla. Ka janë po të frenat e ashtu, e pa dashje quhet kur ti nuk ta kanë tërheq vëmendjen lagja, asnjëherë s'ta ka tërheq vëmendjen policia asnjëherë, nuk ta ka tërheq, nuk ta ka tërheq, nuk ta tërheq, po kur ta kanë tërheq vëmendjen krejt lagja, Edhe kur ta ka tërheq mendjen dhe policia 2 2 3 Petrit Loku se lagja del kota Petrit Loku. Para një jave të Moisi Doda, para një jave të ka qenë të vra bab e bir, qaj. Bab e bir. Bir. Ka qenë të vra bab e bir. Ka qenë ti i vra. Mos, mos me kap djalin baba i vet, ka qenë ti i vra të dy prap. Para i javë. Ku është shteti? Aty në lagje t'vet. Shteti ku? Shteti është majt kodrës e, e diti se që, që do me thonë ah, fjala. E kanë fajin na. No, nuk po thom unë bablok, po edhe na individa do të kena pak ndërgjegje si thonë jashtë. Që përshin o vlla. Po ne çka të bëjmë do e vujmë, edhe ai do ta vujë. Ta vujt është. Ai nuk është se ato vujt veç me burg. E shpirtnisht që ai njeri nuk bëhet më. Në koftë jo, jo. njeri, nuk bëhet më çaj. Edhe shpirtnisht. Rëp si ishte në gjykatë, si tha gjyqtarit, ma mirë pritni. Po, unë e mys veten, një qiro. Unë e mys veten. Mu pra, mu pra, Ai tha, bish në gjykatë, Petrit Logu, tha Petrit Logu në gjykatë, se mos ta zgjasim si muhabet, se rënojmë edhe dika tjetër, në gjykatë, tha ma mirë më vritni, tha sa më leni me jetu. Shna. Unë i vdekë. Fiks është, i vdekë mos ta Në koftë njeri, po ropte. O Bojar, fillove ti përkthy si anglisht ose Bojar, na i zhy luan shumë na rruj leshin me nivel 33. E ca shoku, i ka figurë se si na këtu na betare. A kena e lek kështu me na gjy në luan, më na rruj leshin. Jo që shtohet anglisht, që shtohet shqip. Pa e ka re, pinguin, nivel 33 Po ti me më na 300 rruj km në orë, po vlla, gabim jam. Mos ma jepshin ish patentën. Edhe unë rëp 280 kam rënë. Mos ma jepshin ish patentën, mos ma jepni. A e bëjmë në dy për shefër çuna qetësoj, jo bish mos të majmë që të ma vetë se rënohet dikush tjetër o zia dhe. Kam gabim unë. Pje ky tjetri këtu, të bë ma bet lepësh nivel 3. Star gjë. Pa i ka shoku e bish se unë kam hallet e mia, mu s'më kujtohet as as abetara e rëpti e shtëpisë, Nesër nuk e di as jo më gjallë ti thu qysh përkthehet anglisht. Zhuj Luan në figurë, e më keni mu mu, faleminderit. E mirupafshim o xia. Bashkë ish në lashin e lenerata çuna. Kena hallet tona o xia. Unë rri tu pi kokrra ta natën me më zënë gjumi, ku thotë qysh thotë anglisht. Ka ka qinën në vetë pa e vujt ai se është në burg. Jo. Ai ka shkatru familjer, që ja robër se si imagjinohet, se që ka ndodhë. Nuk mund të shës. Me nënë e motra Alex Visha për ta mbyllë muhabetin që mos prekësh edhe ti o bir se ti ke ke pas hall, ndodh edhe mu nesër, edhe nuk i di jetës. Alex Visha me më mu, unë me mra dikush me makinë i dim, ja u la vllezër kushrejve dajve tanët të falin gjakun edhe të vinë edhe në varrim si me qatë vllejëm. Kaq. Pa dashje ati Alex, pa dashje. Pa dashje është atë tjetër, më nëdhë murti. Unë ma unë të Petrit Logu të hecë më gjumë. Sherë borxhi më kanë tjetë mi vra 300 vetë për një herë me thyë qafën ma unë. Unë i shkretë të shku me marrë lek me, pruk, me pagujt faturat e mia. A më ka borxh tjetri jo? Mi iku mu ma unë ja Petrit Logu vret 300 vetë. Si që vrau indiani atje Minnesota 150 vetë për një njeri. Po lea Petrit Logu, ai nëdhë çdo lloj njeri. Në shqiptarët kur i nëdhi gja, si më kotë faraonit du me harë më dhamë. Po le ma bish nëdh, mi nëdh gjë, nëdh mu, mos nëdh ty o Petrit, mos i nëdh Alex, mos nëdh mu. Të ca i një të ishin vetë ajo këtu nuk pini, ha? S'keni pi kurrë, ha? S'keni dalë me makina të pimë, ha? Pa e keni pas nën kontroll, ju 1200 veta. A e keni pas nën kontroll, ju 1200 veta, ha? Nuk pini. Në motër me, me nuk keni kriza, ju në shta për punë ekonomie, ose ju rani hallë në shpi, ha? Ju, ha? E le më borrejna vë ti Alex, se nënë e motë me 40 ton ka zënë gjumi mu ma unet me pa thysë qafën. Ju keni qef me jetu në Kisha vraj 100 veta që unë me... Pim jena musliman, rob musliman jam, po ja shi rob pija, shkardhej motrë mu më pjell. E mirë shterri mundësisht të hongësh tash. Çfarë punë ka musliman këtë ditë? Po, mirë, zia, po le mos u merr me komente të burr, kam vëlla. Hajde. Mos e vetë merr. Kalo punë për vetë. Fet si partia, ja keni shi rob mu më pjell. Të shifsha partini keni bo fet. E kena ndane, katolik dhe musliman i kanë nda, e kanë vu, e kanë vu shnej Krishtin, këne Allahin, e i ndamne. Kena met me me nda, ba, Është një pjedhën, mos na shavni trapin. Shë ai si më sha, rop më pjedh ku diket. Dele e kapni në herë në njoni si e gangstar si vjen më sha kot. Hare kapem thu për thonë, rrafim ma për një video, edhe mos të foli mo. Ku mos të thanë karin ma burr, vari karin. Le ma burr, këta, këta më Po, po, ma burr, thynë, kam po, na fut vetëm po na granatën sha. në makinë, Dil unë ke makina të pa kur më kanë vu bombe, nesë shqelësin unë më pri friket, ka dalë, Ti musliman, okej, jam hindu, hindu jam. Jo. Hindu, Po, që janë ato me pi, faleminderit, kapi Azia. lopën e besojmë lopën. Qa t'ju thëmë, o vlla? O Max, Rëp sa një po, Më thoshin jemi mu Max, Alex e kaloj. Visha, o Alex, më thoshin mu të kam vu Respekt, bombën është. makinë, e futsha qetësin me kujdes kur po ngren bomba makinë, e nesër makinën iksha Florida pa më gjetë asgjë, të më rrej. Po këta të Respekt, fikin Max, dritat më, ben mizerabla. Po çuna, më thot njëri të kam vu bombën makinë, fus qelësin unë, thash u nes bomba, Iqa vlla, fluturoj, si jeti, je mirë vlla, je mirë, si ke kalu vlla. Kom Florida unë, çuna s'gjeti asgjë. Mirë vlla, mirë. Ja motrë, po po. Të në kamikaz. Respekt vlla. Sa qefi Po si kam mos do më bor mesazh. Sa qefi kam shqiptar të fasadën e keni ten ten 10 10 e keni. Për jashta, për kokë të robëve, jeni 10 10 kur dilni na për kamera, doni me bon Mirë ja ke bo, o, o Mirin Max, ja aty, ke bo shumë kur mirë dilni Max, jashta, shumë mirë ja ke bo. dilni se jena milionera, nuk ham Mirë e ke kështu bo. sikur ha ki. Ki? E se është turp, i duhet me hangë me dile gates. Kur shkoni te shtëpia i fitni durt, i qini motrën në pill, më kështu para se mu bo gjella, shkoni, në e kap gjellën tang. Bukur, si zagar. Jashta jeni kështu. Zot një një kret ju. E, kre, shu lash, po jetoni jetën sikur duhet jetu. Po shkani, Kur, bukur të shtojnë motrën aty shi shqipe. rob, ta bukur Të shtojnë. shpia zves nuk kanë Alex. No, që më bukur shtojnë i shi mo. Një, dy, ja, feja këtu. A gabimi këtu, si e si me dalë mirë në publik. Dhe ti lacën, ti me qira, u qira, më qkeri, më bën atletët të mirë, qifsha rop në pjellë, nuk të, nuk t'i ven atletët të ftyrë, më qifsha rop. Ti që sha. Nuk t'i ven atletët të ftyrë tonë, se mi po pis. Ata bukur. Zagar. Janë të sharë, janë të sharë, A, janë të me të sharë rop janë të qim. sharë qim ata burr, janë Po tipa. qa kanë më motor shkërdhemat, ma qa kanë Janë më. kurva burr, e shanë kota burr se s'ki s'ka se lloj Po plan. punë me kërkan në fund fund. Time edhe ne me dalë qëtu, o Petrit. Vrit një, burgim për jetë, psheni. Po, po jo, o vlla, ka dalni. Gja më i keqe s'ka, mos i notë ku jo zot. Lehtësim për ato fëmi, të familjeve, por është shpejt ma kapshit muhabet, se jeta vazhdon, sikur ka vazhdu jeta jonet, jeta e këtij zotnise, jeta e juj, por duhet me kuptu se jena njerëz mbi të gjithë.